Sot paradite është zhvilluar një konferencë shtypi ndërmjet dy presidentëve Clinton dhe Yeltsin. Presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusi nënshkruan sot dy marrëveshje për sigurimin. Clintoni u shpreh se Rusia është një pikë e fuqishme në ekuilibrin ndërkombëtar, si në atë ekonomik dhe në atë politik. Ndërmjet pyetjeve të tjera, një gazetare pyeti Yeltsinin se a ka menduar ndonjë kandidat tjetër në postin e kryeministrit nëse Duma i thotë jo përfundimisht Çernomërdinit. Yeltsini hezitoi fillimisht përpara pyetjes, por më pas tha: "Elementët e mirë ekzistojnë dhe ne mund të arrijmë rezultat." Përgjigje e cila shkaktoi buzëqeshje tek gazetarët si dhe tek vet Clintoni. I pyetur për çështjen Levinsky, Clintoni u përgjigj: "S'dua që të shkaktoj më shqetësime me këtë çështje. Më duket se tani e rëndësishme është që të merrem me punët e qeverisë, problemet për të cilat populli është më interesuar sesa për çështjen Levinsky." Të dy liderët deklaruan se takimi ishte i suksesshëm dhe bashkëpunimi Washington-Moskë e bën botën një vend më të sigurt. Në Moskë vazhdon kriza politike. Duma ka vendosur që të mblidhet të premten për të vendosur edhe votbesimin të Çernomërdinit. Por komunistët janë të vendosur, ata e kanë deklaruar jonë e tyre për Çernomërdinin. Clintoni ka deklaruar se do të takohet me Zhuganjovin, Jovlinskin dhe Lebedin. Ndërsa Çernomërdin, ndonse nuk e ka marrë ende aprovimin e Dumës, ka filluar të punojë për krijimin e ekzekutivit të ri. Vendi s'mund të ri pa një qeveri, ka deklaruar ai vendosur. Kriza ekonomike ruse po thellohet nga dita në ditë. Rubla është shumë e zhvleftësuar, ajo ka humbur edhe 42% të vlerës së saj dhe pasojat ndihen. Sot një xhiro në tramvajt e Moskës kushtonte 3 rubla, ndërkohë që të hënës kishte arritur akoma 2. Shtypi ndërkombëtar e cilëson dramatike gjendjen në Rusi, ndërsa njerëzit të friksuar se nesër më mund të sjellë çmime të paparashikuara, kanë filluar të blejnë artikujt me shumicë. Thuhet se të njëjtën moneda ruse do të rikthehet në merkatat e shkëmbimeve valutore. Lideri i Krau të Iras, Sinn Féin, ka deklaruar se në Irlandën e Veriut nuk do të ketë më akte terroriste. Gregory Campbell thotë se kjo s'vlen asgjë. Ira duhet të dorëzoj armët. Sipas ministres britanike për Irlandën e Veriut, kjo marrëveshje është shumë domethënëse. Akti terrorist i qytetit Omagh javë më parë i përket së kaluarës, deklaroi ajo. Pritet që në ditët e ardhshme Clintoni të vizitojë Irlandën e Veriut. Vazhdojnë përplasjet mes trupave të ardhura nga Zimbabwe dhe Angola dhe forcave Benjamulenge në Republikën Demokratike të Kongos. Trupat rebele po avancojnë në lindje të vendit. Ata kanë pushtuar qytetin Kalemie, i cili është në rrugën për në Lumbumbashi, qyteti dytë në vend për nga rëndësia e tij ekonomike. Ndërkohë diplomacia përpiqet të gjejë rrugëzgjidhje për krizën e Kongos. Kofi Annan ka deklaruar sot se duhet të tërhiqen trupat e huaja nga Kongo. Vetëm kështu mund të jepet rrugëzgjidhje konfliktit. Treni Orient Express i personazheve misterioze të Graham Greenit rikthehet pas 25 vjetësh në Stamboll. Sot gjithçka është si vite më parë, kupet luksoze të gërshetuara me tradicionalen. Treni niset nga Parisi në Vjenë, Budapest, Bukuresht dhe mbërri në Stamboll. Udhëtimin me Orient Express zgjat 4 ditë, ndërsa çmimi i biletës është 8 milion lira.